Ndërkohë Sokol ka pasur ndryshime emrime në burgun e sigurisë lartë në Peqin pas ngjarjes së rëndë që ndodhi disa ditë më parë. Në fakt, ajo çfarë sigurisht po punohet tashmë në jo vetëm në burgun e Peqinit, por në tërsi në të gjitha burgjet e vendit është një fokus më i veçantë për sa i përket kontrolleve të shtuara që po bëhen nga ana e të gjitha strukturave të Ministrisë së Drejtësisë. Megjithatë, tashmë duket se ka pasur edhe një ndikim jo të vogël pra ngjarja që ndodhi në Peqin rreth një javë më parë. Nga burimet kemi mësuar pra që më herët ka qenë ministri i Drejtësisë Ulci Manja, i cili tashmë ka firmosur urdhrin për emërimin e drejtorit të ri në krye të burgut të Peqinit, i cili në fakt vjen po ashtu pas një karriere të gjatë në drejtimin e burgjeve. Bëhet fjalë për Florenc Dokën, i cili tashmë ka marrë zyrtarisht detyrën dhe është prezantuar edhe nga kreu i burgjeve Admir Abria. Dhe pa diskutim vjen në fokus pas arrestimit pra të drejtorit të komanduar të burgut të Peqinit, Kamber Hoxha, i cili në fakt vetëm disa kohë më përpara, siç kemi raportuar më herët në Raport TV, ka përcjellë një letër të gjatë dhe ka gjetur problematika të shumta të rendit dhe të sigurisë, sidomos në burgun e Peqinit, por që sigurisht tashmë është në pranga dhe pritet përballet me akuzat bashkë me një pjesë të madhe të tjerë, kryesisht të strukturës së burgjeve të Peqinit, të cilët tashmë janë në pranga të policisë. E gjithë ngjarja pra e regjistruar rreth një javë më parë kur Sokol Mjaca i qelloi në drejtim të Arben Leshit duke lënë të vdekur në një tjetër të dënuar të plagosur, sigurisht që ka tronditur jo pak të gjithë Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve, që ka sjellë në pa një mos funksion të mirë jo vetëm të burgut të Peqinit, por ndoshta edhe të burgjeve të tjera, çfarë ka detyruar këtë fundit të bëjnë të mundur kontrollin e një numri të konsiderueshëm të burgjeve për të zbardhur dhe për të zbuluar mbi sendet e paligjshme apo të paautorizuara të cilat e kanë kthyer pra ambientet e burgut jo thjesht si ambiente dënimi, por ambiente të luksit, siç normalisht është përmendur edhe burgu i Durrësit, por edhe burgjet e tjera të cilat kanë pasur pra një ndikim të lartë vetë të dënuarit me influencë dhe që sigurisht ka bërë të mundur pra të kthehen një skandal të tillë të këtyre përmasave.